Da nisim sot me një histori shumë të bukur dashurie që u kurzua me i dasëm interesante me një fest vogël në Turqi, një mikeshe jona e cila duhet falenderuar që është vërteta që për një ndodhi ka i të rëndësishme rritën e njeriut ka vendosur të flasi pikërisht me 7 pa 5. Për shëndesim pa unë vërkuari në adu që i mëngjesi e dashur. Mëngjesi. Nusë të Turqi e mund themi tani, apo jo? Tani mund të themi. Arjen, si ke qënë? Mi, faleminderit. Tani kemi ardhur të bëjmë dhe një dasëm këtu, se nuk do i lëm njerëzit tanë pa fest. Ne po prisim në dilje me lokume, në duar, por besoj ke vendosur në që rast është kur të vish në Shqipëri. Ndërko, e ke e nga të bëjmë në bukur të nuseris me sa shohim. Më falni se nuk ju dëgjoj shumë mirë. E ke ende atë nurin e bukur në nuseris. Faleminderit shumë, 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 Alma. Unë mendoj të fillojmë pa humbur kohë me gjitha pyetjet e nxehta që kemi për ty Arjena. Ne të kemi ndjekur, të ndjekim vazhdimisht në rrjetet sociale, por mund themi që dasma jote ishte diçka larg asaj tradicionales. Përse arrite deri në këtë vendim? Çfarë ndodhi? Ishte një dasëm e vogël, e thjeshtë dhe aspak tradicionale? Ne gjithmonë na kanë pëlqyer gjërat e thjeshta edhe të ndash një moment kaq të rëndësishëm siç e tha Alma. Unë doja që të ishte vetëm me njerëzit tanë më të afër, do me thënë familjarët tanë edhe mishë tanë më të mirë, edhe u kënaqëm shumë, kështu që nuk kam penduar fare që ishte aq e vogël, aq e thjeshtë, të gjithë u argëtuan, nuk ndalonim kërcimin, kështu që nuk ishte ndonjë arsye të veçantë, thjesht doja që ta ndaja me njerëzit që doja më shumë. Arjena, mos të gabohem, ti je me origjinë nga Korça, apo jo? Pa. Muzika si unë dhe ati e ndasë, në do nga të regosh pak, bizotroj muzika turke, apo zuri vënde dhe muzika korçare? A të po bënim shaka me motrën time, se unë e virkos pak, se na vendosën vetëm 4-5 këngë nga tonat, edhe tha tani në Shqipëri do i marë hak, tha, do i vendosë edhe unë vetëm 4 këngë turke. Do bëni fest edhe në Shqipëri, apo kur të vi radha? Po, tani jemi në Korçë dhe mbas një jave kemi dhe një fest të voskël këtu në Korçë. Fantastike. Arjena, unë dua të di se si reaguan prindrit në fakt në momentin që ju i komunikuat faktin që dasma do të ishte krejtësisht e thjeshtë. Edhe prindit në çdo gjë që kemi vendosur na kanë mbështetur gjithmonë, kështu që nuk e kishin problem. Mami në fillim bëri pak naze se donte diçka të madhe. Të gjithë fisin këtej në Shqipëri, po. Sigurisht. Po pastaj ram dakord që kjo ishte gjëja më e mirë, kështu që i falenderoj edhe ata që gjithmonë bashkëpunojnë. Po mendohesha shumë se çfarë fustani të zgjidhja, edhe pash edhe shumë vende, po ishin të gjithë shumë të mëdhenj, edhe duke qenë se ne kishim vendosur që të kërcenim dhe të shionim në maksimum. Mua nuk më interesante shumë kjo pjesa se sa madhështore do dukesh e se sa që të bëja qef, kështu që mendoja të zgjidhja diçka të thjesht në stilin tim, edhe ja besova punën një teta shumë të ëmbël edhe të talentuar, që kishte 30 vite që e ushtronte këtë profesion, edhe mendoja se do ishte edhe një kujtim më i veçantë që punoj me shumë dashuri nga një person, se sa ta blija diku tjetër edhe ta vishja vetëm një herë. Kështu që tani do ngelet një kujtim për gjithë jetën, edhe në qëse ja e që dhe bishtin, mund t'a vesh edhe në ndo një ras pjetër. Mund të shfrytëzohet sërish. Arjena, unë dje, duke ditur që ne do të kishim intervistë mbi dasmën tënde të bukur private në Turqi, lexova disi për traditat që i përkasin dasmave turke. Dhe ç'është e vërteta, edhe gjithsonin, po dhe ishim të ndryshëm goxhana atë që përfaqësojnë përmes kësaj feste që celebron nisjen e një dashurie. Ajo që doja të pyesi është atë morën me kal një e pare punës, sepse ishte një nga tradita që shpeshta në Turqi, dhe mos të gabohem edhe kënaja, apo ato pikturat që bëhen në duar ishin pjesë e traditës. Çfarë bëre ti tradicionali që vërtet u habite ti dhe familja në Turqi? Unë asnjë nga këto, po, i di që janë të gjitha këto, po asnjë nga këto nuk e bë. Kjo nata e kënas është nata e vajzës, duke qënë se unë jam vajzë shqiptare, natën e kënas time do e bëj këtu, të me thënë dasme që do bëj këtu, po e lëmë si natë kënaje. Kurse e këtë punën e kalit, jo, nuk e bëm as këtë. Madje nga kishim munges makina, është kështu që dhe lokali kemi shkuar me mami dhe babin tim.
I morëm ata, kështu që jashtë çdo pritshmërie për tradicionalen dhe kjo është gjë shumë e mirë. Dhe meqense jemi tek prindrit, jemi në fakt shumë kurioz të dim edhe për mënyrën se si komunikon Kani me ta, sa të vështira apo sa të lehtë ka që të merret vesh për çdo gjë. Bëhet një salat gjuhërash, shqip, anglisht, turqisht, po Kani gjen rrugën më thjesht, po e forta është me prindrit. Përdorin Google Translate, po në shqip Google Translate nuk është shumë i saktë dhe ndonjëherë dalin fjalët jo siç duhet. Po prap merremi vesh. Po mi u bëko tani dhe besoj kanë gjithur një gjut për bashkët, çfarë pritet të ndodhi tani në këtë dasmën e famshme që do të kemi në Korç. Fisi e dim që do mërzitet, të kërkojmë falje edhe ne që zbuluam të detaj, por ta kemi parasysh është një dasmë e vogël. Po, edhe këtu është një dasmë shumë e vogël. Do na vinë edhe familja e Kanit këtu në Shqipëri, të shikojmë, besoj se do kënaqemi edhe këtu. Ke ndjekur ndonjë traditë nga këto tonat apo je sërish me idenë tënde Arjen? Nuk e di, kam ndjekur apo jo. Ndoshta këtë nusën në valle do ja bëj. Të shtëpia e burrit për shembull apo nuk do të jetë kjo një formë. Tani që ma the Alma do e bëj kur të shkoj. Në rregull. Elina, kur bëhet fjalë për ardhjen e Kanit bashkë me prindrit e tij në Shqipëri, besoj kjo nuk është hera e parë apo jo? Jo, nuk është hera e parë. Si janë ndjerë herët e tjera kur kanë ardhur? Çfarë thon për kulturën tonë, që sigurisht është shumë e ngjashme me tyre? Po, nuk kam pasur ndonjë problem, çdo gjë është shumë e ngjashme. Thjesht gjyshëve të mi u ka ardhur shumë çudi, sepse kanë që të bënte qefin i puthi duart edhe nuk ishin mësuar me këtë traditë. Ja dhe një detaj i bukur që okay, duhet ta huazojmë edhe ne. Arjen, ju kanë filluar të urojnë që me trashëgime me ndonjë djalë apo duhet ta bëjmë ne urimin? Oh, jo. Po, kam filluar. Apo ndryshojnë urimet atje? Po, unë do preferoja vajzë, që kur të më urojnë mua njerëz, dua të thonë me një vajzë. E po mirë, atë. Okej, edhe ne jemi shumë dakord. Ne po të urojmë të trashëgohesh edhe me ndonjë vajzë. Faleminderit shumë. Dhe një pyetje tjetër, për muajin e mjaltit është diskutuar apo ende nuk është vendosur diçka? Ne i bëjmë gjërat kështu shpejt e shpejt, duke qenë se edhe jemi në një moment që do shpërngulemi dhe jemi midis dy shteteve për shkak të punës, kështu që nuk e dim se ku do jetojmë muajin tjetër dhe nuk kemi bërë asnjë plan deri tani. Po mirë, rëndësishme okay. Është në shtëpinë e re të vendosni dy gisht mjalt për të nisur mbar jetesën tuaj. Arjen, ne po presim video dhe fotot nga dasma në Korç, sigurisht do të dëgjojmë me kujdes edhe muzikën aty. Mos harroni kur shqeti përshëndesni me muzikën e tyre që mos ketë atë mbetje. Dhe të falenderoj me zemër që pranove të flasësh për këtë dasmë të vogël. Faleminderit shumë, ju kam gjatë. Gjithë të mirë. Shumë e bukur. Të përshëndesim me dashur. Faleminderit.